Kryetari i Gjykatës së Lartë Xhezair Zaganjori pranon se brenda sistemit të drejtësisë ka gjyqtar të korruptuar dhe cilësoi skandaloze rastet ku gjyqtarët në vend që të japin drejtësi paguhen për të dhënë pa drejtësi. Për korrupsionin flasim shumë, por korrupsioni në fushën e drejtësisë është në fakt forma më e shëmtuar e korrupsionit. Është forma më e shëmtuar e korrupsionit, sepse jepet pa drejtësi në emër të drejtësisë. Sepse të gjitha vlerat e drejtësisë, nëse ka raste korruptive, nëse paguan dikush për gjyqin, sigurisht që nuk mund të flitet për dy vlerat kryesore, nuk mund të flitet as për gjykat pavarur, nuk mund të flitet as për gjykat të paanshme. Rastet e korrupsionit, nëse gjyqet bëhen tendera, do të thonë që nuk duhet ta them ta masivizoj, po është do të thonë se kshu i bie, se të atëherë sigurisht që ka vend, shteti ka mundësi që të zbuloj shumë më tepër rastet korruptive, por nuk duhet ta besoj kurrë që gjyqjet bëhen tendera. Mënyra për të luftuar korrupsionin, sipas tij, është duke analizuar vendimet konkrete të gjyqtarëve, një analizë që mungon në sistemin tonë të drejtësisë. A ka raste korrupsioni të drejtësisë? Sigurisht që ka. Ka. Por unë mendoj që evidentimi më i qartë i rasteve korruptive në fushën e drejtësisë është analiza e vendimeve gjyqësore. Pra ka probleme në drejtësi. Por, edhe një herë, theksoj që korrupsioni në drejtësi në rradhë të parë duhet të zbulohet nëpërmjet analizës së vendimeve gjyqësore. Nuk mund të shmangej pamjeve filmike të transmetuara nga emisioni Fix Fare, ku tre persona kërkojnë para në emër të tij. Zaganjori mohoi çdo lidhje me personat në video, ndërsa tha se ka bërë tashmë kallëzim penal për të tre. Po t'uleni nëpër tavolinat e gjykatave, rreth gjykatave që janë plot me lokale, jam i sigurt dhe po të përgjohen të gjitha ata, jam i sigurt që aty mund të përmenden edhe kryetar shtetësh e kryetar qeverisë, jo vetëm Shqipërisë, por gjithë botës. Unë po them gjërat që dihen botërisht, që personat nuk e njoh. Unë po them që seancë nuk e kam drejtuar, se s'kam edhe i thë drejton seancën, s'kam drejtuar. Ai ka paguar dhe ndërkaq se çështja e tij është i rrezuar. Asti është skandaloz, por prokuroria ta hetoi dhe unë dua thjesht këtë, nuk duhet ta paragjykoj. Prokuroria të thojë sa më shpejt fjalën e vet. Hera e parë në 6 muaj që kryetari i gjykatës së lartë del në një konferencë për median, kishte edhe veçantinë e saj. Mendimin e kolegëve. Duhet të ketë gjëra ata.